Dhe jo, nuk është legjitim. Për ty është legjitim, për mua nuk është legjitim se ka shkel drejtat e mia. Po le më tani se s'është. Jo, nuk flas, jo. Ligj parlamenti do ligj. Ka shkel kushtetutën time ai parlament. Timen timen jo vetëm, se vetë s'ka kushtetutë. Ka tesër partie. Ku pra ku e ka? 6 nenë të kushtetutës në ligjin për teatrin. Ku e ka shkelur pra ku? 6 nenë të kushtetutës në ligjin special fusha për teatrin. 6 nenë. Po parlamenti nuk shkel ligje më zotërisht. Parlamenti merr vendime di zotëri. Jo, çfarë shkel më? Miza shkel. Parlamenti shkel kushtetutën. Shkel kushtetutën. Tu pra. Në qoftë në qoftë e miratë parlamentit, i cili është në kundërshtim me frymën e parimeve kushtetuese. Si mos nuk ka asgjë, po kam 2 vjet në rrugë. Po pse më vjen mirë ato? Jo se nuk mund të jetoj as njeri. I cili është në kundërshtim me frymën. Nuk mund të rri as i ti në shtëpi, po kam 2 vjet në rrugë. Si jo mur jo ndot që shkem atë punë se shkelën e drita ime.